Së kulturore dhe artizanatit ka një shtrirje më të gjerë për sa I takon pjesëmarrësve, krahasuar me edicionet e viteve të kaluara. Kështu janë shprehur organizatorët e panajirit në ceremoninë zyrtare të çeljes së këtij eventi mbar shqiptar. Ka ngritur si parin e tij të nënt panajirin mbar kombëtar I trashëgimisë kulturore dhe artizanatit, si një traditë tashmë e përvitshme në Gjirokaster që bëhet mbarëse për promovimin e traditës së punimeve artizanale. Janë rreth 100 artizan me 130 artikuj të ndryshëm që për 3 ditë me radhë do të jenë pjesë e pazarit karakteristik, duke dhënë një gjallëri kësaj pjese të qytetit, por mbi të gjitha duke promovuar turizmin. Për këtë arsye kryebashkiake Zamira Rami ka ftuar të gjithë qytetarët që të bëhen pjesë e çdo aktiviteti, duke I dhënë mbështetje këtij eventi madhor. Falënderimi I parë natyrisht shkon për artizanët e ardhur nga të gjitha trevat shqiptare, cilët çdo fund shtatori bëhen pjesë e këtij panajiri, duke I dhënë më shumë jetë dhe gjallëri Gjirokastrës sonë. Falënderimi I dytë është për disa partnerë të rinj që janë bashkuar këtë vit panajirit, duke I dhënë tjetër dimension, siç janë Universiteti Mesdhetar dhe Instituti Kulturor Jonu Zemre. Falënderimi I fundit, por jo nga rëndësia, është për organizatorët, të cilët kanë investuar kohë për realizimin e këtij panajiri. Uroj që përveç nesh edhe turistët që do të vizitojnë këto ditë qytetin, ta shijojnë panajirin dhe pse jo, duke bler produkte të ndryshme, të marrin me vete një copës të kulturës e traditës sonë. Banorët dhe Gjirokastrës jenë ata që do mbështesin çdo aktivitet, sepse kështu ne arrim tregojmë që e duam kulturën, e duam traditën gjirokastrite. Edhe një herë I uroj punë të mbar këtij panajiri dhe nga mot me më shumë promovim, nga mot me më shumë evente të reja dhe me më shumë aktivitete që do e pasurojnë panajirin e trashëgimisë. Drejtori I Fondacionit Gjirokastra, Sadi Petrella, thotë se panajiri I këtij viti ka një shtrirje më të madhe gjeografike e pasi pjesë e tij janë edhe dy artizanë nga Rusia. Ky panajir do të jetë një paraprakëditje shumë e mirë për panajirin e ardhshëm që është I vjetë dhe tashmë që Bashkia e Gjirokastrës përfshin dhe një pjesë në zonë rurale e cila ka traditat e veta, ka mundësitë e veta, unë besoj që I dhjetë do të jetë një sukses akoma më I madh. Po edhe ky shpresoj që do të jetë një ngjarje e këndshme për qytetarët e Gjirokastrës, por edhe vizitorët edhe për turistë. Një pjesë e madhe janë që janë të rregullt, po themi, kurse kemi ndërrisi si thash, jo vetëm për sa I përket komësisë, për mendat rusët, por ka edhe artizan që vin për herë të parë. Duhet keni parasysh që një pjesë e njerëzve që shikoni këtu përfaqësojnë shoqata, pra është një artizan që sjell punimet e disave. Prej 9 vitesh rrugët karakteristike të Gjirokastrës shndrohen në epiqendrën e artizanatit shqiptar, fal këtij eventi që dëshmon vazhdimsinë e pasur të Shqipërisë në fushën e artizanatit popullor. Motivet larmishme të traditës popullore shqiptare kanë zbukuruar rrugët e kaldrëmta të pazarit karakteristik të Gjirokastrës në kuadër të panajirit kombëtar të artizanatit. Rreth 100 mjeshtra të prodhimeve tradicionale po ekspozojnë punimet e tyre karakteristike, duke tërhequr jo vetëm banorët, por edhe grupe turistike. Panajiret janë gjithmonë një ndihmë e madhe për çdo artizan, pasi vendosja e urave të bashkëpunimit do të thotë se tradita artizanale shqiptare do të mbahet gjallë. Janë këto fjalët që çdo artizani I këtij panajiri e nis bisedën. Edhe pse shumica prej tyre kanë mbetur besnik që prej fillimit të këtij eventi përsëri shprehen të kënaqur që çdo vit këtij aktiviteti I shtohen risi për promovimin e produkteve të tyre. Unë vim nga qyteti Krujës. Vim si artizan, prodhues të veshjeve popullore dhe punime të ndryshme artistike. Është herë e parë që ju merrni pjesë? Jo, unë kam vite që marr pjesë, është kënaqësi të vish në panajirin e Gjirokastrës. Është gjithmonë bukur, ke kënaqësi të takosh artizan të ndryshëm dhe mikpritja është shumë e bukur. Çezvi është era e 5, në mos gaboj që merr pjesë vite e zirav në këtë panajir. Dhe mendoj se duke kaluar vitet, sa më shumë është konsoliduar prania jonë, do me thënë, si stand në këtë panajir. Shumica e dyqaneve këtu në qafën e pazarit, i kanë produkte tona në stendat e tyre, në dyqanet e tyre. Nga Shkodra, nga fshati Jubonit. Është herë e parë që ju vini? Jo, ta na herë na ftojnë, falenderojnë bashkinë, Lubin, si na thret, o sajdin, për na ftojnë gjitha vitë. Si thonë jena të kënosë. Shumë mirë. Nga vitë, si mjetë ka I fje, alos këna bon sefte, po që di isha që a bazote. Zonë një merë një pjesë për erë të parë në panajë? Po, për erë në panajë. Si ju duke të kjo organizim? Shumë I mirë. Nga që më përqeu, mora inisiativën e unë.
Zora dhe unë punë të mija dhe dorës, gjithashtu dhe këto glikot, të gjitha janë nga duart e mija, të gjitha janë qërojnë nga 3 nga 4 vjetë të mbyllura hermetike, të gjitha janë bio, pa asnjë kimikat brenda. Çdo gjë janë gjirokastrite, vajza dhe nuse. Nuse, pra, gjithjetën, po këte janë puro. Shquhet Gjirokastra për gliko, apo ka ngelur emri për meti për gliko? Për meti kota ka emrin, mua më çudit, se edhe ne bëjmë të gjitha prej vitesh të të rajo tani. Edhe më çudit me gjitha të, a i ka ngelur, a i qoftë. Dhe ne prandaj dolëm që të shquhemi dhe ne. Si vetë është viti pa që këmë marrë një Gjirokastra, për ndryshëm shumë i bëfatun i knaqun, respekt për juve gjithve, për mirë pite, jemi bëfatuar me mirë pite të ngrosë. Çfarë ekspozoni? Ekspozojmë këto vjeshtet e nuseve, momentet e martesës, janë kolonat, këtu e një leka, thonë, dhe kjo minë tonë. Për ndyshe, gjatë martesë, kur martohet dikush, për para ka qenë dhe 3 ditë, për mu dhe edhe një e si gjithësit. Ka qenë një vakë, ka kushtu 1500 markë dhe 2000 markë, niksi mu kemë, mu punu. Për ndyshe, me fjetë ari, për para kënë 3 ditë, për mi punu me shkujtë, dhe kalimin e kohët që kanë marrë këtë rusën edhe femrat, për ndryshe pra 200 vete me shku të kam përdu kajtë të punë. Juve nga jeni? Nga Gjakova. Të ne akoma vazhdojmë produktu, këm pa që njukë Shqipëris, akoma se këm pa të interesun ka pjeta ma jugore, sa ne do të dhim, do të këmë adim, mi kru do vajtë, apo mi këshirë për mi blenë. Panajiri i trashëgimisë kulturore dhe artizanatit është kthyer në një traditë të përvitshme, duke sinuar promovimin e këtij arti popullor shqiptar të trashëguar brez pas brezi.